Pas një viti turistik tërsisht nën masat e COVID-19, 2021-shi pritet të gjejë operatorët turistik shqiptar në një situatë më të lehtësuar. Madje, Pryqëmëria e Ministrit të Turizmit dhe Mjedisit, Blendi Klosi, është një sezon COVID-free. Kjo, pasi Shqipëria ka dalë nga zona e kuqe dhe kryeson listën e administrimit të dozave në fushatën e vaksinimit anti-COVID. Është një sezon që akoma është me pikpyetjet dhe me vështirësitë e rregullave të pandemisë. Ne do mbështesim shumë fort vazhdimin e vaksinimit në të gjithë strukturat hoteliere, por më shumë se kaq edhe në strukturat që merren me turizmin në përgjithësi, pasi besoj që do të jetë një reklamë e shkëlqyer për Shqipërinë. Paraqitja e një sistemi hotelier dhe turistik korona free. Operatorët turistik shpresojnë që ky sezon të jetë ndryshe nga ai i kaluari. Shpresojmë që ky sezon të jetë më i mirë nga vjet, padyshim. Pas vaksinimit është rritur shpresa për të pasur një turizëm më të suksesshëm. Fakti që vaksinimi në gjithë sektorin hotelierisë turizmit u mundësua, shpresojmë që kjo të ndikoj të kë turistët vëndas dhe të huaj për të pasur një turizm më të mbarë duke krasuar me vjetë. Bizneset që operojnë në vijën bregdetare i kanë kthyer sytë drejt turistëve të vendeve fshinje. Aktualisht do të kemi lidhur disa kontrata me agjensi turistike të vendeve të rajonit, të Kosovës, Maqedonisë. Shpresojmë shumë që tregu polak do fluturoj për këtë verë. Nga ana tjetër, Ministria e Shëndetësisë dhe ajo e Turizmit po planifikojnë hartimin në një protokolli mbi masat anti-Covid që do të zbatohen këtë sezon. Edhe pse po shkojmë mirë me vaksinimin, na duhet që së bashku ekspertët e dy institucioneve tona si paraqisin komitetit ekspertëve një protokoll të caktuar edhe për vitin 2021, pasi përsëri do duhet që të kemi disa rregulla. Kërkesa kryesore e operatorëve turistik vijon të mbetet lehtësimi i masave shtrënguese. Ne patim takimin me ministren e turizmit, ajo na dha disa udhëzime, le të themi, për masat anti-Covid. Një pjesë e madhe do vazhdojnë masat e vjetshme, do ketë ca lirime, le të themi, për gjithë sektorin e hotelerisë. Heshja e fashës orare, sipas pronarëve të resorteve, do të ketë një ndikim pozitiv në ecurinë e sezonit turistik. Ne shpresojmë që fasha orare të hiqet fare, pasi do jetë shumë pozitive për hotelerin dhe për gjithë turistët, pasi qëllimi i turistëve dhe hotelerisë është të kënaqësh sa më shumë dhe me një fashë orare të reduktuar sigurisht që do kemi turistë të pak kënaqur, do kemi më pak xhiro për hotelerin.